Partia Socialiste mori mbështetjen e aleatëve tradicional social-demokrat për të ndërhyrë në 2 ligje të reformës në drejtësi dhe për të kaluar ndryshimet në kodin penal, këto të fundit të kundërshtuara nga opozita dhe disa organizata të medias. Pas 12 orësh debat, ndryshimet u miratuan me 85 vota pro, një vot më shumë se pragu prej 84 votash që kërkohen për ligjet me shumicë të cilësuar. 85 vota pro mori edhe akti normativ i qeverisë për ndryshimet në buxhetin e vitit 2025, kur shpërndahen 15 miliard lekë të pashpenzuara për gjatë vitit të kaluar për skemat e mbështetjes sociale dhe pensionet. Seanca u shoqërua me debate jo vetëm mes mazhorancës dhe opozitës, por edhe mes vetë socialistëve, ku protagonist u bë Erion Braçe. Ky i fundit u përball me kreun e grupit parlamentar Daulant Balla pasi socialistët nuk i kishin miratuar më herët një amendim të aktit normativ për dëmshpërblimet e fermerëve të prekur nga zjarret dhe përmbytjet. Erion Braçe u përball sërish me kreun e grupit të tij Daulant Balla kur ju rrëzua propozimin për të përfshirë në kodin penal parashikimin për gjob ose burg për ata që shesin produkte duhani fëmijëve nën 18 vjeç. Braçe u përball edhe me Blendi Klosin për 2.2 milion euro që akti normativ adreson për promovimin e sportit të padelit në vendin tonë. Braçe e konsideroi të tepruar këtë shifër, ndërkohë opozita e përqendroi debatin tek projektligjet e rendit të ditës, që i konsideroi të nxitura dhe të pakonsultuara me grupet e interesit dhe publikun dhe te akuzat në adresë të kryetarit të Kuvendit Niko Peleshi dhe kryeministrit Edi Rama, që i akuzojnë për zvarritjen e kërkesës së SPAK, përheqjen e imunitetit të Ballukut.